Argumentet për vlerën e ditës Xuma janë të shumta. Një prej tyre është ajo që është transmetuar në dy sahihet nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, do të thënë transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, dhe teksti këtu është i Muslimit, nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili ka thënë, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyamah." Do të thënë ne jemi umeti i fundit, por të parët në ditën e gjykimit. Do të thënë jemi umeti i fundit që kemi ardhur te njerëzimi, por jemi të parët në ditën e gjykimit, kanë thënë disa prej dietarëve që është për qëllim, do thotë edhe me argumente tjera, se të parët që ringjallen. Umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është umeti i parë që ringjallet në ditën e gjykimit, dhe njëkohësisht është umeti i parë që hyn në xhennet, në pas përfundimit të gjykimit. Bejda annahum utul kitaba min qablina, do të thonë megjithse atyre u është dhënë libri para nesh, wa utinahu min ba'dihim, kurse ne na është dhënë libri pas tyre, do thotë prap ne jemi pra të parët në ditën e gjykimit. Dhe ka thënë: "Wa hadha yawmuhum alladhi furida alayhim fakhtalafu fihi." Kjo është dita që ju bë obligim atyre, dhe ata u kundërshtuan në këtë ditë. Do të thënë kundërshtuan njëri tjetrin. Thot: "Fa hadana Allahu lahu", dhe ne Allahu na udhëzoi për këtë ditë. Pra ditën që i ka urdhëruar Allahu që ta veçojnë për ibadet, Ahlul Kitab janë kundërshtuar, edhe jahudit e kanë marrë të shtunën, kurse krishterët e kanë marrë të dielën. Kurse ne na ka udhëzuar Allahu që për këtë ditë që është dita e Xuma. Fahum lana fihi taba', ka thënë pra ata na ndjekin ne. Do të thënë festën e adhurimit ndaj Allahut, ata e kanë pas nesh. Do të thënë pasi ta bëjmë në këtë adhurim, atëherë të shtunën bëjnë jahudit dhe dielën bëjnë krishterët. Ka thënë fel yahudu gadan wan nasara ba'da gadin. Do të thënë jahudit nesër, kurse krishterët pas nesër. Do thotë janë në këtë kuptim janë pasues, do të thënë vinë pas umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, si në këto ditë, ashtu edhe në ditën e gjykimit, do të thënë umeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i paraprin të gjithë umetet tjera. Po ashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, thotë se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men ightasala yawm al-jum'ah ghusl al-janaba thumma raha fa ka'annama qarraba badana." Do të thënë kush lahet në ditën e Xuma, si lahet prej xhunubllokut, edhe shkon në xhami herët, do të thënë është sigur të ketë dhënë sadaka, do të thënë të ketë bërë kurban dhe ta ketë shpërnda sadaka mishin e atij kurbani, një deve, sigur të ketë bërë kurban, një deve dhe ta ketë dhënë sadaka. Wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya fa ka'annama qarraba baqara, edhe kush shkon në pjesën e dytë ose në orën e dytë, është sigur të kishte bërë kurban një lop, edhe ta kishte dhënë sadaka. Wa man raha fi as-sa'ati ath-thalitha fa ka'annama qarraba kabshan aqran, edhe kush shkon në pjesën e tretë ose në orën e tretë, është si të kishte bërë kurban një dash me brirë, dhe është përmendur aqran, do të thënë me brirë, që do të thënë se është më i ploti dhe më i bukuri, edhe po ashtu përfitojnë edhe prej brirëve njerëzit. Prandaj do të thënë therrja e kurbanit të dashit, të majm, të plot, edhe që ka brirë, është më e vlefshme, se është më e dëshirueshme të njerëzit, do të thënë më i dëshiruar ky lloj dashi, edhe mishi është më i mirë, dhe gjithashtu mund të përfitojnë njerëzit edhe prej brirëve të tij. Dhe thot: "Wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'a fa ka'annama qarraba dajaja", edhe kush shkon në orën e katërt, do të thënë është sikur të kishte bërë kurban edhe sadaka një pul,
wa man raha fi as-sa'ati al-khamisa fa ka'annama qarraba bayda. Edhe kush shkon në orën e 5 ose në pjesën e 5, atëherë sigur të kishte dhënë një ve. Fa idha kharaja al-imamu hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikr. Dhe kur del imami, do të thonë kur hip imami në hutbë, atëherë prezantojnë me lajket dhe e dëgjojnë dhikrin, e dëgjojnë këtë përkujtimin dhe përmendjen e Allahut subhanahu wa ta'ala.